Reforma në drejtësi pritet të votohet në gjysmën e parë të muajit korrik, të paktën kështu është parashikuar aktualisht nga mazhoranca. Për këtë arsye, Partia Socialiste ka njoftuar deputetët e saj të mos largohen jashtë vendit pas datës 5 korrik deri në votimin e reformës në drejtësi. Reforma në drejtësi pritet të votohet në gjysmën e parë të korrikut. Të paktën kjo është parashikimi aktual i mazhorancës. Për këtë arsye, Partia Socialiste ka njoftuar deputetët e saj të mos largohet jashtë vendit pas datës 5 korrik deri në votimin e reformës në drejtësi. Kjo porosi u është përndarë të gjithë ligjvënësve të kësaj partie, duke ju kërkuar të jenë në gatishmëri pasi dita e votimit mund të jetë kurdo mes këtyre datave dhe çdo votë është e vlefshme dhe domosdoshme. Në kushtet kur 33 deputetë të mazhorancës firmosën që drafti kushtetues i dal nga Komisioni i Posaçëm Parlamentar të depozitohet në kuvend, konferenca e kryetarëve pritet të mblidhet ditën e njëjtë për të vendosur se në cilën ditë do të hyjë në kalendarin e punimeve dhe votimit në seancën plenare. Këtë procedurë gjatë mbledhjes së djeshme të grupit parlamentar Gramozë Ruçi u ka shpjeguar edhe deputetëve socialistë.